Përshëndetje Shqipe, përshëndetje të gjithë shikuesve të ora 7, pra si që cekje dhe Shqipja nuk për i largohemi shumë motit, ose ma mirë me thonë nuk për i largohemi kushteve atmosferike të cilat do të mbretrojnë, për gjithashtu do të mereme edhe me pasoja që do të nabina to. Këtë pranë e kam Zotri Bashkim Kastratin me profesion hidrolog. Përshëndetje Zotri Bashkim. Përshëndetje, mirë se keni ardhë në Institutin Hidrometeorologjik të Kosovës. Kur jemi te Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës, po ndalemi me njerëz, të qyshë të shku këtë punë për momentin? Po varet çfarë aspekti po thu, po nëse flasim në aspektin hidrologjik ose edhe meteorologjik, natyrisht ashtive që kemi fut në stinën e vjeshtës dhe po e vrejmë se që nga dita e djeshme, do thot në tërë teritorin e Republikës Kosovës, veç kanë fillu sa, reshet, dikon sot Prishtin kishte dikon rrëth 4.5 mm reshe, ashtu është edhe në përviset e tjera të Kosovës, edhe në ditë vëmvim, si pas parashikime, do thot me datën 30-31 deri me të parin, do të ketë prap reshe, mesat arishtë rrëth 20 mm, po ashtu edhe gjatë javës tashme, do thot gjithme po flasme si pas parashikime, do thot nga data 6 dhe 7, do të ketë mes 20 deri në 40 mm reshje, po flasim mesatarisht në territorin e Kosovës. Kur jemi të reshjet realisht, cila është pjesa e vitit ku ka më shumë reshje, qysh janë ato shpërndara, edhe kur ato janë më të nevojshme, se për pjesën më të rrezikshme bisedojmë pastaj. Kosova ka një orografi të tillë në të cilën faktikisht orografia saj e kurzon edhe shpërndarje të reshjeve, shpërndarje reshje. Kështu që në territorin e Kosovës kemi një ndarje të pabarabartë të reshjeve në aspektin kohor dhe hapsinor. Kur jemi te periudhat e vitit, cila është periudha e vitit me mas shumë të reshje në vend? Po, si thamë, Kosova ka një topografi të tillë që nuk ka, do të thotë, ka shpërndarje të pabarabartë të reshjeve. Kështu që sasia më e madhe e reshjeve në Kosovë kemi në rrofshin e Dugagjinit, gjithsesi në pjesën perëndimore të saj, pra në bjeshtën e Nemana. Dhe duke shkuar nga lindja, sasia reshjeve do të thotë mirë graduale bjen. Përderisa në rrofshin e Dugagjinit, mesatarisht gjatë vitit vijnë 750 mm reshje, në skojnë lindore të Kosovës, pra do thot në Anamorova, po në Kamenici, janë dikon ma pak se 600 mm. Do thot vërejtë se kemi një dalim, do thot, të theksuar. Nëse flasim për reshjet, pa dyshim se nuk më ta nashkalojmë edhe thatësine, cila mbretërej, sidomos edhe gjatë kësaj vere, si ka qenë kjo verë në aspektin hidrometeorologjik për vendin tonë dhe çfarë sasie të reshjeve realisht kemi marrë gjatë kësaj vere? Po ne qysh në fillim të këtij viti, do të thotë gjatë muajit janar, kemi pasën sasi shumë të madhe të reshjeve, dikun rreth 200 mm vetëm se gjatë muajit janar, të cilat si qeni edhe ju të informuar edhe të gjithë ne kemi pas vërshime apo përmbytje masive në tërë territorin e Kosovës, të cilat janë përcjellë pra edhe me dëme që kanë shkaktuar në disa pjesë të Kosovës në infrastrukturë rrugore, pra pastaj në bujqësi e kështu me radhë. Dhe gjatë asaj kohë jemi dëshmitarë se akumulacionet kryesore ujore të Kosovës, dhe thot përmes të cilave furnizohen qytetarët me ujë, pra edhe Prishtina, kështu do thot gjatë asaj kohë Badoci dhe Vatllova i kemi pasur janë mbushur. Pas kësaj periudhe, do thot stina pranverës ka qenë në relativisht e thatë, pastaj stina e verës jemi dëshmitarë se ka qenë një thatësi mujna me thonë ekstreme me temperaturat e larta, të cilat jenë përcjellur edhe me zjarre për të shumë të në përpyje. Kjo situatë nuk ka ndodhë vetëm të ne, por ka qenë edhe pjesa ma madhe e Balkanit, por edhe me gjërë në Evropë dhe në botë. Pra, mund të konstatojmë se vera aktiviti ka qenë jashtëzakonisht e thatë dhe përcjellur me temperatura shumë të larta apo me temperatura ekstreme. A do të thotë kjo që kemi ndryshime klimatike? Absolutisht po, faktikisht do të thotë përderisa edhe ne dhe ju si gazetarë çdo ditë i dëgjojnë nëpër media dhe liderët botërorë të cilët nëpër samite apo në konferenca të ndryshme të cilat mbahen edhe në organizatën e Kombeve të Bashkuara, e cila ishte vetëm para disa ditëve, dhe temë kyçe do të thotë e politikanëve të botës ishte aspekti i çështës ndryshimeve klimatike. Prandaj do thotë edhe ne të gjithë po e vrejmë se viteve të fundit apo dekadave të fundit kemi ndryshime të tilla, pra të ndryshime klimatike dhe efektet e ndryshimit klimatik janë të domethënë të çashme gjithsesi që i vrejmë edhe ne çdo ditë. A pikthehemi edhe një herë vërshimeve, pasi që tash gjendemi shumë shpejt në muajin tetor dhe fillojnë dalgadal me rrotë temperaturat, me ardhreshjet. Cilat generalisht vendet më të ekspozuara ndaj kësaj dukurie, dukurisë vërshimeve në vend? Po, vetë fjala ndryshime klimatike, do të thotë edhe efektet e tyre natyrisht janë negative. Dhe në këtë rast kemi verna ekstreme, që është me temperatura shumë të larta, pastaj kemi edhe vërshime gjithsesi të mbytyje të shkaktuara.
edhe në Kosovën e ballafaqohemi zakonisht me përmbytje të shpejta apo vërshime të shpejta për shkak të konfiguracionit të relefit, do të thotë lumeve të Kosovës, por se koha përderisa për shembull periudhave apo dekadave më përpara, në vazhdimsi kemi pas vërshime, por ato kanë qenë në intensitetit më të ulët dhe kanë pas një karakter pak më lokal, do të thonë në zonat njohura, por tani do të thotë me anë të këtyre ndryshimeve të cilat po i vrejmë efektet, shpeshtësia apo rastisja këtyre ndryshimeve do të thotë e vërshime është më e madhe. Dhe zonat të cilat janë më shumë të atakuara në territorin e Kosovës, me thash janë pjesa perëndimore e Kosovës, do të thotë lumejt Drini i Bardhë, disa segmente të tij, pastaj edhe degët kryesore të tij Bistrica 5, pastaj Deçanit, lumi Ereniku me degët e tij, pastaj Mirusha, Topluha e kështu me radhë. Po ashtu edhe në pjesën e rrofshit të Kosovës, do të thotë që lum fushor është Sitnica, e cila natyrisht do të thotë edhe përkundër përpjekjeve të ngritjes bankinave, do thotë as e pritave të tyre, e vrejmë se në disa pjesë në vazhdimsi do thotë ka probleme. Pastaj lumi Llapit, pro, edhe pastaj nanën Nana Morov, do thotë Morova Binqës, Krivareka, me degët e saj, vazhdimsi do thotë krijojnë kësi vërshime të shpejta. A do të ishin vërshime të shpejta kaq të rrezikshme, sikur të përkujdesesh më shumë për shtratrat e lumenjve, pasi që nëse flasim edhe për Drinën e Bardhë, është një prej lumeve me shtratin më dëmtuar si pasojë eksploatacionit, nxirrës zhavorës e tjerë. Ka shumë faktor të cilët ndikojnë në përmbytje, por si më thonën, aspekti i mirëmbajtjes së tyre, shtretit të lumeve, të pritave, e tjerë është çështje do thotë shumë specifike, në të cilët duhet të involvohen pra institucionet, ekspertat të ndryshëm e kështu me radhë. Që kam ka ra mund sy me pa, do thotë viteve të fundit, që i bojnë projekte të këshia, mu i me thonën, nga se nuk është më rëndësi në cilin nivel e ka bërë realizimin e tyre, por mirëmbajtja, ko disa nivellet mirëmbajtjes do thotë shtretëve të lumeve, varsisht do më thonë për kapacitetit transportues të ti, duhet të ndërmerën edhe masat. Por është e palejushme apo e pa drejt që në një lumë fushor, po themi, do thotë të bëhet një intervenim i tillë ku prenë të gjithë drunjët, për shembull, të dyan të bregut lumit, drujt që janë për shembull ndoshta 50 vjeçor. Realisht këtë ide nuk e kam pa kërkon botë. Pse ka shumë më ndodh kjo? Kam pa tani në disa lumej, nuk po i përmend mi tani me emër sepse i keni parë edhe ju, do thotë shkojmë prehen trungjet drunjt pro, pastaj nxirren me rroj, edhe natyrisht se aty është i pashmangshëm erozioni anësor, të cilin e bën lumi. Ndërsa në përmbytje apo gjatë kohës kur ka vërshime, atëherë do thotë nuk ka çka me prit më ato i përfshin do thotë dy anët e tij, pastaj kemi edhe zgjerim edhe në zonat ku nuk ka pasur më përpara. Mirëmbajtja e rregullt të lumeve nën kupton largimin e drujve, trungjeve, të mbeturinave, do thotë të cilët e kanë penguar qarkullimin e lirë në kanalin e lumit dhe kjo duhet të jetë ndoshta me interval kohor më të shkurt, për shembull zot 2-3 vjet ose 3-4 vjet, varësisht sipas nevojës, por duhet me qenë në rregull. E jo me bën një herë për shembull me shkumi prej trungjet edhe pastaj do thotë mi pan ato pasojat që nuk mundna mi sanu se natyra vetvetiu i rregullon disa çështje, por të cilat ne i kemi shkaktuar më përpara e ka më problem për mi sanu ato shumë shpejt. A ekziston një mundësi e tillë na me shfrytzu në aspektin më pozitiv të mund shumë këto vërshimet me ndërtu kanale drejt u mbledhësve që në formë shumë të shpejt me i mbush ata? Mus ma ka bu këtë pytje faktikisht kërkush, po pytje është shumë e qëllume. Më ka ra me pa në përvendet e tjera në përbot, faktikisht se përveç efekteve negative, pa dyshim që i kanë këto përmbytje, me një aspekt mund të kene edhe aspekte pozitive. Cilat janë ato? Në për zonat fushore, po supozojmë rrofshi i Kosovës ose i Dugagjini, do thotë ku kalojnë rrjedhat kryesore lumore, gjatë kohës të përmbytjeve, kur shtrati i lumit gjithsesi është i mbushur me ujë, dhe sasia tepër që del në përvene tjera, edhe është rregull në hidrologji, krijohen disa, si më thon, rezervore natyrale, të cilat e akumulojnë çaj ujë që ka qenë, do thotë më përpara gjatë përmbytjeve, qëndron edhe një kohë më gjatë. Kur tërheqet lumi në shtratin e tij ose gjatë kohës së thotë dverës, ato janë si liçej faktikisht, të cilët përdoren për ujitjet tokave në afërsi ose edhe për qëllimet e tjera. Edhe krejt për fund në bazë të asaj që mund të parashe ky institut, a pritet që edhe këtë vit në apret fati njëjt i vërshimeve, si kurse edhe fillim viti, po edhe vitet e kaluara? Parashikime të afatgjate, do të thotë edhe të meteorologjike, edhe hidrologjike është shumë e vështirë për nëpse këtë në të ndërlidhura. Do të thotë, sasia madhe reshjeve, natyrisht se
kur zonë edhe paraqitjen e vërshimeve, gjithësht përmbytjeve. Dhe po them se o shumë e fështirë këto të parashikohen. Natyrisht, nëse rastisja e këtyre përmbytjeve që i përmena ma përpara, ta shti e kemi me një intervjë, me thënë shkurt, do thotë në Kosovë të nëhen, disa pjesë teritorit Kosovës, i kemi përmbytje mesatarisht, të intensitetit të ullë gjdo 2 vjetë, 2 vjetë të gjysëm, ndërsa të intensitetit mesatar i kemi gjdo 5 vjetë. Prandaj, është e natyrshme, do thotë që kur t'jenë faktikisht tash po futmi në stinën e vjeshtës, pastaj dimrit, edhe të pranverës, të cilat konsiderohen si periudha ma kritike me të cilat ne potencialisht mui mu balafaqu me vërshime, pastaj do thotë edhe me përmbytje lumore. Faleminderit shumë, zotri bashkë, më se ishtë pjesë e jonë asad. Faleminderit ishtë teknatësi. Atëherë, shikues të orës 7, kjo është e një intervjistë të shkurt me zotri bashkëm, me të cilën do të kemi mundësin të bëjmë edhe storje të spjegojmë ma detajesht se cilën gjithë që e fletëm sot. Kasin nga onë, shihemi nesër.